Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë dominante pothuajse në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 38 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekondë në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 23 deri 35 gradë Celsius, Kukës 19 deri 31 gradë Celsius, Peshkopi 24 deri 34 gradë Celsius, Tiranë 24 deri 33 gradë Celsius, Durrës 25 deri 27 gradë Celsius, Kavaj 26 deri 27 gradë Celsius, Elbasan 24 deri 37 gradë Celsius, Berat 24 deri 38 gradë Celsius, Korçë 17 deri 30 gradë Celsius, Vlorë 25 deri 33 gradë Celsius, Gjirokastër 22 deri 32 gradë Celsius, Sarandë 23 deri 29 gradë Celsius.